Këtë pamje është projektuar ta amarë stadiumi i qytetit në Gjilan. Për të shndruar në një stadium modern, unë dan 5 milion euro nga qeveria e Kosovës në një memorandum bashkëpunimi të arritur mes Komunës e Gjilanit dhe Ministrisë e Sportit më 16 shtator të vitit 2023. Ma dje punime të u tha që do të nisin shumë shpejt, gjithse si kjo nuk ndodhin ndërsa së fundi erdi një lajmë aspak i mirë. Kjo pasi zyra e prokurimit ka marrë vendim për pezullimin e procedurave të tenderimit. Gazeta Enigma ka siguruar dokumentacionin e lëshuar nga zyra e prokurimit, ku thuet se duhet të bët korrigjimi i dosjes të tenderit. Saga e ndërtimit të stadiumit kryesor në qytetin e Gjilanit kishte nisur që në vitin 2020, kur ishte nënshkruar një tjetër memorandum bashkunimi. Kryetari i Gjilanit Alban Hyseni pati deklaruar se derbi me zdritës e Gjilanit i zhvilluar në shtatorin e viti 2021 duhet të jeti fundit që nuk luot në stadiumin e qytetit. Premtimi nuk unë bajt e deri sa shtëpia e tyre të jetë gati, dy ekipët Gjilana se ndeshjet e Superligës o Kosovës do të zhvillojnë në një fushë ndimëse me barë sintetik aty ku nuk mund të mblidhe një grusht shikuesish.